Kjo është rruga e butikeve në Tetov. Për rikonstruimin e saj në 2019-ën, komuna fitoi mjete përmes projektit të programit IPA. Pandemia dhe kriza që pësoi e vonoi rregullimin e kësaj rruge 420 metra të gjatë. Më pas u dhana fate të tjera, por edhe ato u shtyn si ai vitit 2022, kur kryetari i komunës Bilal Kasami nënshkroi me ish-ministrin e veçeverisjes lokale Risto Penov. Tash Kasami thot se punime do të fillojnë me 15 gusht. Rruga e Butikeve është dashur të fillojnë punimet, por me kërkesë të banorëve të zonës për shkak të përvojave më të hershme që nuk realizoheshin punët në kohë, kërkuan që punimet të nisin pas largimit të mërgimtarve. Dakordsimi është që nga 15 gushti të fillojnë punimet aty dhe besojmë që në afat rekord para fillimit të dimrit të përmbillen gjitha punimet. TV21 gjatditës ishte te rruga e butikeve, e njohur për dyqanat me fustane dhe veshje tradicionale që blihen për dasma, që e bën shumë të frekuentuar gjatë sezonit të verës. Mendimet se kur duhet të nisë rikonstruimi janë të ndara. Gurbe qejtë, ta jo mos i vejnë atër skasi, po shta e mu, meni shta e preshe këtë drejtë. Unë edhe pëse nuk jom këtë rrugë, po mbi gjitha ne jetojmë këtë bashkë unë, besoj se nuk është koha e duhur 15 gushtit. Me siguri me 1 shtator do ishte mirë, nëse se duhet të bëhet. Duhet jetë pak më ndryshe, duhet jetë më mirë, ama mbi gjitha duhet të pyesen edhe njerëzit këtu të cilët kanë lokale, janë qiraxhi, paguajnë qiraja të mëdha se dhe ka si cali ka investuar tash për të punu pak. Edhe do të ishte mirë që mos niset me 15 gusht, po sido që qëtë komuna e di bo që ma mirë, i ka analizu punët e vetë dhe besoj se do dale në bas të atine, dhe niset punohet. Po që gjeni, sezon nuk ka, nëse gjdo gjogji punohet është mirë, ma mirë në bëhet një ditë për para, se sa të ngele pa ba. Me projektin e parapar, pritet që të ruhet identiteti dhe autenticiteti rrugës së butikave apo i qarshisë e përme. Kjo rrugë në të kaluarën ishte shumë e njohur dhe frekuentuar nga qytetarët për shkak të artizanëve që gjendeshin këtu, ndërsa sot bizneset që janë këtu nuk kanë punë siç kishin dikur.